Të cilët janë në kërkim të fatit, në kërkim të famës, në kërkim të artit vërtet. Nasi, Thëllëza dhe menaxheri i tyre. Hajt ta japëre. Ça be? Ma ka dhënë mua, ça do ti? Po s'plasa për tënden, unë se kam timen. Po. Unë po them ça ka ai dreq që na ka mbledhur në mbledhje kështu në e shpejt. S'e di, më tha mua, merre këtë dhe fryj. Si fry, tha fry vetëm, shtoi gjë pas fry se fry të fryfshin. Po, fry 3 orë. Fry ça? Fry 3 orë. Fry 3 orë. Po. Të fryfshin 3 orë, o që nga me nevra. Ta mos do që jo me nerva, shoku! Si mos je me nerva unë? Pse re? Të nderuar kooperativist. Që ta dini, i kemi punët copë, copë, mu në gropë. E po është me fat në njerëz, s'ke qa bënë re dha. S'ke qa bënë dha, është me fat. Po pse e nas, mu më ka ecur këtu Petropol, po më pëlqen. Shiko ti, zogu Thëllëza, ty t'ka ec, t'ka ec Petropol ty se kam ec unë si për gjomave. Jo mund t'uj mush menjen njerëzve që ju jeni artistat shkëlqyere dhe jo mund t'uj pagu unë gjobat. Se lodhe mu për ju. E më të me treq, a i lodhet për ne, ti, bëdhe. Qa kere? Se ne nuk po lodhemi ne? Ne po mësojmë nga një si instrument të ditëre. Ne po këndojmë këngë t'jashme pa ditur gjuhën. Ëre ti, kush po lodhet më shumë, se ne apo ti? Fol! Qa pate mi zogu? Qa pate kështu? Si fluturove ka shpejt jerë? Po qa ke? Ha? Unë po them, ka ardhë gjob nga KRB-ja. 3 milion lek. Kështu kështu që? O të mbaj për vete ti! Më i fol ashtu asaj ti! A vash ti qik ma ato, kër bër bër, ë? A vash? Jemi të Nazo. ndershmë shmësh ne? E dimi se s'të preku njërin deri, më vje keq Naso që u Ku ti tregon ti kërë bër bër bër? Qa qa? Jo, më fal Naso, po thosha që ka ardhë gjob nga institucioni i KRB-s. Qa është që e nas? Me duket se Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo po trupat e NATO-s na kanë vonë gjob neve. Qa kërë? Ka ardhë një email, po them, të shi. Qa ka ardhe? Email. Po fute brenda, valla, qa? Fute brenda. Fute brenda. Naso, email është posta elektronike, ka ardhë një email. E morën vesh, fute brenda ta thot qa ka. Fute brenda, re. Ta fus mrena, po s'keni t'ju fus ka i zej këtë dyve, po qa t'i bëj? Dil këne, Qa ka re? Qa ka e vlla? Shife këtu, emailin. Qa është? Mere, shife. S'diu, mua ma thoj jam unë këtu jeti aty, s'diu kështu. Ta them unë, jam unë këtu? P. Jeti këtu? P. Po ti këtu jemi. E këtu jo. Shumë mirë, shife të shi emailin. Lexo këtu. Dole? Se marrë vesh, nuk e marrë vesh. Se marrë vesh që thot. Qa të morës vesh ti, s'ke nevoj ta morës vesh. Përfundimisht kemi marrë 3 milion lek gjob nga Instituti i Këshillit Artistik të Rregullimit të Bllokut, sepse ti ke shtremu këngën. Kur ore? Unë kam qenë allçi gjithkohë se kur e shtremtova unë. Ke shtremu këngën, shoku, e di që do me thonë ke shtremu këngën e Jo. Ke shtremu këngën. Ku ta morës vesh ti, ti po ta dishe nuk e shtremojshe. Përfundimisht ky ke shkel etikën. Qare? Ke shkel etikën. Kur e shkela unë gjithkohë s'keme me qa e shkela unë? Më nga tro me ndonjë tjetër ti, qa ku ndon ti? Renos, E, kush e që etikë, ore? Kush e që etikë, ojna? Di gjë unë qa thotë kush është etika, thoje se Kush është etika? nuk e njoh Ma thuaj shpejt, për kush është koktene se etika? njoh. Kush është Për etika? koktene se njoh. A, po qik ti? Nuk e- Kush është etika? Kush është etika këtu shpejt? E tregoj që mua kjo. Foli, ore, qa do ajo, foli. Kush është ti? Nuk e jo për koktelët. E di qa të bëj apo jo? Që e më ti? E hap ve, ve, dhe unë e hap veti edhe futesh brenda. So, e, Foli, e, ore, shiko qa që thotë, co, ore? etika nuk është person, nuk është ndaj femër tjetër. Kush jam unë, ore? Kush jam unë? Kush je ti? E, kush jam unë? Po ajo dihet botërisht. Oh, Jo, e, dihet botërisht, po thotë, e kupto, kush je ti, s'të ngatrroj njeri me ty. kush e quajti? Nuk është, e, etika nuk është se e ka marrë vesh gjithë bota, e kupto. Problemi është që etika nuk është person, është fjalë e cila përmbledh e, me një fjalë edukatën skenike, edukatën e të sjelljes, Ha, po. e kupto, kështu. kështu. Oh, po fole. O Nas, a që këtu? Si? A që këtu se Ri- s'qenë ka femër? Po ajo dihet botërisht. A të puth qikëre? Rri më drejq, rri më drejq. Ore, a të puth qikë? Rri thosh më, rri se jam mësim, më, rri. Oh. Sa orë mësimi ke? Qa thë më? Sa orë mësimi ke? Kam dhe punë me dru dhe mbarova. Po qa thua kështu më, qa thua më? Rri më rahat më drejq. E, Zogu, Po, bëme shiko tu. këtu. Unë e kam shumë shtrenjtë orën. Mu mos më boni vërvër se s- s'pague mu që t'ju shoh ju të dyve si i fryni njëri tjetrit. More vesh, ty të kam dhonë ti frysh kësaj, jo këtit. Ore, se na shi kujtova unë. Ku ti jep ti këtë lamarinën edhe thuj 3 orë në ditë i frysh, e? Po pse llamarinës kjo mi, po Po kjo qa është, kjo është saks mi, është instrument, saks. Oh, Instrument. e ku e ka shkopin që? Po nuk është ashtu që i bihet me shkop zogu, i bihet pa shkop, sa i Pa, po futen që- goja. Pa, po që- Shpjegoja çik, shpjegoja. Pa, po që- kështu? Shpjegoja çik. Ku e ka shkopin që? Ku e ka shkopin që, po them? Me këta tallështi? Po jo, Ku e shkopi kësaj? nuk- E di çfarë bëj apo jo? të betohem, E di çfarë bëj apo jo? Qa- Unë ti iki tash i vdes për bukë, ti, merr vesh apo jo? Mo. Iki tash ikim Ja, që ja, ty, ja, i kthehemi ja, fshat atje, Gjan, e ti vdes gjan, për gjan, bukë. Ikim gjan, apo jo? Gjan, gjan. Ikim apo jo? Për vete nuk vi. Po ti, mua ma dhja ti? Po qa ke? Shoku, shoku, Urdhëro. e kuptoj që e, tash në këtë moment që jeni bo artista të famshëm, edhe të më kërcënosh mu, të më bësh mu presion, nuk është e drejtë, e kuptoj? Nuk është e drejtë. Ne sot kemi dhe një instrumentale të papar. Do na vonoj çik një muj, por ama do bëjmë një instrumentale të shkëlqyer. Lily was here. E kuptoj? Pra ne e kam dhënë atë si instrumentin që futet ngoj fryet, kurse ti këtë kitaren ke edhe këto gjonat ke xhepi, Qa ka ajo? Qa do ti më? Qa ke? Do ta bësh ti apo ne këtë? do ta boni ju, unë do t'ja u mësoj, shiko e çik, edhe shif qa pjesë ju kam zgjedh. Qa qikoj? Po do punojmë një muaj, e shiko e çik. A ti Lili që was pra? here, edhe Po pra. të merrni vesh se sa ju vlerësoj unë juve. Oh, E, Shumë mirë. Shive, shive kush je. Pu, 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 këte i kam thonë me bon këto dun 800 vjetë dhe se bojnë këte me javë. Po nese, naso, do Ah. pagush një i muj vetëm për ta mësu këte. qa një muaj ne na ta bëjmë ta shi në vend ere. Na Si shi ta ta si me? bëjmë në vend, ne të bëjmë tet, shtrojmë plaka, luajmë me bojt gjitha. E bën do ti më. Se se bëjre? Unë kam një lopën, s'po i fry kam kësa. Ja urdhro. Urdhro që e bën dhe kjo, rrisi mut na shi. Zogu me e bo ju këte, unë do ikit shes salqin lushnja, a kupton? Nuk jam më unë për këtu, po. Si u boga kjo me atyre jo s'dash 3 vjet ju e bogeni për i ditë. Na shi e në vend, do ta bëjmë ne. Ojde. Urdhro, bje çik kësaj ti. Rregull, sa se do mësi dhe korendi. Oh. Ti no. Dole çikë vlla. Se e pash atë ku i kisha në xhepun ato the ti? Ja kështu ja. Qa thu ti më? Wow, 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 wow. Prit shovi qi? Jo kështu. Ma i bukri shpendve je për zonë. Rru. Faleminderit. Mos më thuj që do e bosh, e? Të shi në vend arej. Në lando, një moj qik të lutem. Një mo çik ti. Një moj një qik. Mylle se u bona për psikiatri u bona. Më oqën menjen. Hajde kooperativa, hajde!